e trener që ka orse, më të vërtet nuk është asetike me full për një trener tjashtu. Por jemi dëshmitar, dhe ma në që shumë vite që kanë sill trenera nga shtetet tjera, i dim sukseset e tyne, i dim sukseset tona trenera vendore dhe besoj që është shumë let me bërë një... Veç Beka është trenera të Kosovës pe i pranimit. Urna? Veç Beka është pe i trenera të Kosovës që është kampion. A bërë në pytë Beken për pësës është në nëjë klip qëtashtë? Që le trener të ka vogre kampion që se jena lodhë me këta kampionat, me këta tjashtë. Në hiunë njerë. Tjetër? Doja. Qështë bo Zejka kampion? Kalëzëmi... Me ka në bo? 379. Kështë ka bo kampion? E, kush e ka bo kampion? Tjetër kon, ku u bo? E, kush e ka bo kampion? Kush e ka bo kampion të nërë? Ferronikel u bo vitin e herë. Kush e ka bo në Ferronikel? Po kush? Tregëna? Tregëna kush e ka bo? Nesë dimna që shë bo kampion, më shkërë, të nërë, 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 statistika në letër. Ato e me statistika në letër për mu. A bu dhe me të kalëzu pra. Po ma dhe kampion për me punu. Mu në shëllë në kampion më konë. Zdo me të kalëzu kampion. Që ta shket kampion asë në bon. Qka dhe me hota, është pëse u bo kampion është... Dhe që jënë bo kampion, kjo është të vërtit që jënë bo kampion. Po letë botë si vjetë pra o kampion me dritër. Masi më falë, më padosht me... Doja në vend dytë. Aj? Vdoja në vend parë. Po që më dojnë? Çokolije që doja, dhe të botë drita, pro dhe të botë kampion si vjetë, pa, ma si po hu botë 3 vjetë. E përse arrujme të herba të atinën, pikte para barta me dritën. Së bo kampion. Jo, vesh bejme në pozitin e tytë, e kam fjallin. Po është herba të atinën është të nërë pjatë vetin. Po hëllë një akuzën dhe gazetarve e ju vetë, nëse i dini gjatë, që s'pa i thuni jo. Nuk kem nevoj mërë me thonë, a s'du me thonë, në s'du më merë, po... Po përdu kush e ka po kampion? Ju gazetarët po menani që trenerat tja jashtëm, janë ku me ditë shka. Jo, nas po mendojnë. Jo, po, se unë... Jo, jo, nas po mendojnë, kur gjënë, na... Ta është të qilëm letra se s'kem qka mu. Peshojmë kërkesën e klubëve për trenirat jashtëm. Kjo është arsyja. Tire anë shullë, tre erdhën a pet jashtë, dhe me dhonë, unë shu të drita vene. A ditë që ka pos kërkesat, edhe ka pos shumë tentativa të këtyne klubëve, edhe disa prej ty nas të kanë një biseda. Pse? Nuk i shkoni pse? Kjo është problemi. Është çmimi i noçit do bëni. Jo, është problemi se. Është që doni më shku me staf të punu atje. Po, Samia. A vetëm ti? Mirë tha Samia. A e kërkesa të lorta financiare në atë klube me këtë kryesi në forma të nuk je për atë klub ti. Ti vetë sepse pranon. Unë jam 15 vjet ku punu te klubi jam, te Idrenicës. Ju e dini të gjithë në çfarë formë, në çfarë mënyrë ku punu. Cili trener jashtëm kishort kish punu në çato kushte, edhe në çato stata. A i shorë në jo? U ardhë! Po a jaroni ka marrë paret, e ka qitë drenicën për ligë edhe ka ecë. E dhe ka thonë përgjithsinë në bërë... Jaj, po shumë tje dhe shumë tjeri kanë qitë shumë ekipë për ligë që kanë ecë. Askush nuk e mahan punën, sakrificën që trenerët... E dhe asë një herë mus me ndoni që... Në kushtet, qëfore ka funksionu drenicën?